O, përshëndetje, miq të dashur. Shkojmë me videon e radhës. Dem Hasaj. Dem Hasaj kundër Vetëvendosjes, si gjithmonë, dihet. Puro, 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 puro PDK. Full, energji. Po me konë kaq, me konë kaq injorant, kaq shtis, kaq shpifs. Runa Zot nuk është veç ky. Po në këtë aspekt po përmeni këto. Shkojna miq. Dyja janë mirë, të dyja, të dyja janë mirë. Opozita e din që nuk ka gjasë me Këta s'pe di, me vota ma mirë. ky është pozitiv. Çfarë kjo? Po e din që e din opozita që është. Po e din ajo, se qysh, qashtu. E din. Shumë, domethënë është, kjo është e pastër si loti. Po jo, mos A ti pse e din? Pse është Albin Baba? Si të përmendet Albini, dihet që aty është 100% bio. Apo dhe ma të qartë? Si të përmendet Albin Kurti, Lëvizja Vetëvendosje, aty janë krejt bio. Aty nuk ka, s'ka PDK, AAK, LDK, merr sa dush, le sa dush. Ama një, ter, një, ter, një terminal, po të jap një ambasador, ama një pllac, 3 euro arit, kështu, dhe s'ka. Pazare s'ka. O Dem Hasaj. Sa do t'i paguash në atona. Se më mirë se këta tjerë si je. Po thom, paguash në ata, po thojnë publiku. Masi po thojnë ta diçka ka. Se ku del ti, diçka djeget. Po është absurd pa djeg diçka si del ti. Shkujna me Ku pe din ti? Qysh është e pastër si po na tregon që është e pastër, sepse mendon shkurt ju po. vazhdimisht keni thonë që ky më kurrë s'do të kryeministër, kurrë s'do të ketë 51%, kurrë nuk do të rritet, kurrë nuk do të bëhet. Ai u bë 51%. Dhe qëllimi i opozitës. Qysh edhe tash? Qysh? Domethonë ti ton, ton kohën ke bo dezinformata, harrove? S'ka me fitu, s'ka me fitu, tash e dalë prap, tash po ki ftyrë prap, hiq atë mjekër të kallzo ftyrën, kush je? Del të pëlset lëkura, o injorant. Edhe po thu, e çka? Që kur që hiq? Si ka bëj? Po, e çka kom thonë, e çka? E qysh? Normal që kur dezinformojsh, duhet, duhet me dhonë përgjigje. Kur të rrejsh, duhet me dhonë përgjigje. Jo e çka? E çka se ke gjetë në Kosovë? Ke gjetë në Kosovë, ti e tonë tjerët. Po bëni çka po doni? Veç vazhdoni. A ke një atë kohën që na vjen dita edhe neve? Se të kish pas ligj në Kosovë. Se dhe Norvegji këtu, a këtu demokraci më e madhe në botë është. Ama edhe ka, ka, ka edhe ligj. Demokracia ka edhe ligjin. Nuk le me hangër çka dush ti. Vetëm e vetëm për për pare. Absolutikisht ty të intereson Kosova. Hiç. Veç a ki pare. Veç a t'jep pare dikush. Të është që rast se shkohet në një farë zgjedhje, unë e thashë edhe në disa në prononcimet mia, të bëhet një farë V plani që do të jetë Vjosa bashkë me këtë grupin opozitar. S'me kry këtu. Edhe me mujt me pas mundësi me dalë e para, po me gjasë krejt me u bo bashkë. Kjo, po kjo vjen shprehja e togfjalëshit Glaukut që ka thonë në podium gjithë edhe. Krejt dorë për dore në podium, gjithë. Ti i mrami i numëron sa janë. Ignorant. Kështu, kështu pat fillu dhe Isa Mustafa në kohë, kështu pat fillu dhe Isa Mustafa në kohë me dur xhepa filloi Prishtinën, por ra në kongres. A, jo, jo, ka dal, ka dal. Ka dal o ka dal se ky s'është ky nuk o Isa Mustafa. A ky s'ka thonë kur që në fitoj Prishtinën me dur në xhepa. Ti populli i kanë thonë që ti kemi fitu. Edhe ja ka thonë përmi 50%. O, ignorant, e, përmi 50% e popullit. E ti del han aty, je po kështu, je po kështu. 51.1%. Shtina lapsin pak, hej. Ata të është të no kardash. Me përthy shqip i bjen o vlla, mos gabofsh. A din që mos kujto që është ofendim po po ofendoj se nuk ofendoj. Me s'po foli. I humbi zgjedhjet me një diferencë shumë të madhe. Kjo arroganca, kjo arroganca, kjo arroganca kushton shumë. Besoj që para. Jo, unë as nuk vazhdoj me të mos. Albin Kurti nuk është Isa Mustafa. Bravo. Sikur të ishte Isa Mustafa do të ishte nisët pak të ndaj punë të mirë kish bërë për vendin, po megjithatë Që që çfarë ignorante, që çfarë çfarë xheloze, që çfarë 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 po më duket kë ka ka e dikon nëpër kafe u dal të dash po çfryhet. Albin Kurti s'ka bo të mira. Duhesh me t'ardh turp për sy të ballit apo. Duhesh me t'ardh turp ça e ka fol. Duhesh me t'ardh turp me të ni familja jote çka e ka thu. Se edhe ata thojnë ku kunon e përren baba, se ja i martuar ajo baba përren djali, thot baba përren djali, thot nona përren djali. Thot vlla përren vlla. Duhesh me t'ardh turp, mos e bo injorant. Mos e bo pis me gënjy. S'ka bo kurgja Albin Kurti. Ti vetë ke thonë para disa muaj që po Albin duhet me ja pranue se e ka për Mitrovica, a ke thonë? A ke thonë, a s'ke thonë? Atëherë, o je kon, je kon i pit, ko ke kon o diçka po. E tash po thu s'ka bo kurgjë. Qysh po ta nxen goja? Ti kritiko. Aty ku ta merr menja ty që është për më, për më kritiku. Por Albin Kurti nuk është për, për kritik. Se s'ka vend për kritik të Albin Kurti. Veç për të mira. S'pas ka bo të mira Albin Kurti shtesa fëmijëve. Nona lehona, penzione, sociale, veterant. 17% territorit Mitrovicës. Ushtrinë, një miliard, fabrikën e municionit, dronat, Çka s'ka bo Albin Kurti. E zoti e marroftë ju një, ha. Na bot hor. Hor, hor, hor na bot. Ju një ka, ka e plotësoni dëshirën shkallët, kur pa thonë shkallë, ju shtet keni më bo, po s'keni mujtë me majtë. E me qiftat e tu, e Valon Sylës, e Lirim Metoviqit, e Beratoviqit, Batanoviqit. Normal që s'ma shtetë. Ju jeni, ju jeni helmi i Kosovës. Ju jeni helmi i Kosovës. Ju jeni që shitni për pare. Inshallah Zoti ju udhëzon. Se s'bon kështu. Dhe shpikon patriot këtu, e jo këtu. Miq të dashur, kjo ishte video për sot mirë pafshim të radhës se këta gjak prisht qesin për vetvetes shpeshherë. Mos me dasht Kosovën, me dasht veç interesa vetë personale, unë e besoj që veç Kosovë i, i gjonë. Në Shqiptari, gjithkund. Miq, natën e mirë, Zoti ju rujt. Opozitë, like, share, like, share.